Në ditën kur lideri i opozitës ruse Aleksej Navalni varrosej në Moskë, media shtetërore ruse publikonte një audioregjistrim të disa oficerëve ushtarak gjerman, të cilët diskutonin mbi përdorimin hipotetik të raketave me rrezik të gjatë veprimi Taurus në Ukrainë. Ishte fjala për një bisedë të fshehtë mbi një temë mjaft të ndjeshme, e cila sigurisht nuk që menduar kur se do të bëhe publike. Dhe rjedhja informacionit jo vetëm e turpëroj Gjermanin, por ngriti gjithashtu shqetsime edhe për sigurin e komunikimeve të saj. E zemruar me Berlinin, Moska kërcënoj të kunder përgjigjej. Nëse asgjë nuk bëhet dhe populli gjerman nuk e ndalon këtë, atëherë do të ketë pasojë të rënda, para së gjithash për vetë Gjermaninë. Ishte më shumë të pavësit gradus në prezhonësti, a e të sëzhenju praslejhëvec vë ju linje. Shefja e diplomacisë gjermane Annalena Baerbock nuk qëndroi asajo indiferente dhe reagoi me kundër deklarata të forta, të cilat nuk e mbuluan dot megjithatë faktin që dëmi tashmë ishte bërë. Diese Menschen müssen diesen Schutz dort auch weiterhin finden können. Nëse Rusia nuk do ta kishte sulmuar brutalisht këtë vend, Ukraina nuk do të duhej të mbrohej. Dërgimin e raketave Taurus, oficerët gjermanë e kishin diskutuar vetëm në teori. Pavarësisht presionit të intensifikuar të Kievit, Gjermania nuk ja ka dhënë ende dritën jeshile nisjes së armëve, megjithatë çështja e përgjimeve pati një bujë shumë të madhe në vend. Berlini duket se kishte marrë zemër nga fakti që SBA-ja i dha dritë jeshile nisjes së raketave me rrezik të gjatë veprimi, atake mes në vendin e gjendur nën agresionin brutal të Rusisë, dhe mendoi se mund të ndiqte të njëjtën rrugë me Taurusët e ti mjaft të sofistikuar, duke thyer kështu një tabu. Kjo për faktin se dërgimi i raketave me rrezik të gjatë është konsideruar gjithmonë një shkak potencial për të përshkallëzuar situatën me Moskën, duke shtuar rrezikun e përhapjes së konfliktit në rang global. Por çfarë dim për raketat Taurus dhe pse konsiderohen jashtëzakonisht vdekjeprurse dhe precize? Tani që Shtetet e Bashkuara të Amerikës vendosën që ta thyejnë këtë tabu, Berlini, sipas asaj që pohoi The Wall Street Journal, do të ishte gati të dorëzonte Taurusit e tij, që kanë një rreze prej më shumë se 500 kilometrash. Kjo do t'i lejonte Ukrainës të godiste Krimen nga një distancë konsiderueshme dhe me një saktësi mjaft më të madhe nga sa është e mundur aktualisht, duke patur parasysh teknologjinë e armëve në fjalë. Kushti i dorëzimit është i kufizuar për përdorim në territorin Ukrainas. Me fjalë të tjera, Taurus nuk mund të lëshohet në territorin rus, e kjo është arsyeja pse inxhinierët po punojnë për të bërë ndryshime ad hoc, me sa duket me kërkesë të qartë të kancelarit gjerman Olaf Scholz. Emri i plot i raketave është Taurus KEPD-350. Dhe megjithse po flitet vetëm për Gjermaninë, ato prodhohen në fakt nën etiketën e Taurus System, një sipërmarrje e përbashkët mes Gjermanes MBDA Deutschland dhe një dege të Saabit, marke njohur që prodhon dhe makina civile dhe kamion. Më konkretisht, këto janë raketa gjermano-suedeze Air-Tok me rrezik të gjatë veprimi dhe me trajektore të drejtuar. Ato kanë dhe një lloj flete për të fluturuar dhe lëshohen nga avioni kundër objektivash toksor, ku përfshihen edhe shënjestra të groposura ose bunker të fortifikuar. Sistemi ynë i avancuar Taurus është një sistem raketor modular i pakrahasueshëm. Ai është i aftë të kryejë goditje precize në objektiva të palëvizshëm dhe gjysmë të palëvizshëm
duke përfshirë bunker dhe objekte të zhytura në tokë, si dhe ndaj zonave me vlerë të lartë, siç janë stacionet e mëdha të radarëve, shpjegohet në faqen e internetit të Saab. Një pre tjetër për këto raketa janë aeroportet, portet, urat, anijet, qendrat e komandës, depot e municioneve dhe të tjera. Një spektër i gjerë i garantuar nga saktësia ekstreme dhe niveli i lartë shkatrimtar i kokës raketore. Nuk është çudi që Kievi pikërisht këto raketa ka insistuar të marrë nga Gjermania. Taurus KEPD-350 është i pajisur me një kokë raketore 481 kg, shpërtimi i së cilës bëhet në dy faza. Në të parën pastron zonën ose depërton objektiv, ndërsa e dyta dhe ajo më kryesorja e shpërbën shënjestrën plotësisht. Ky sistem u quajt Mephisto, një akronim për raketën mjaft të sofistikuar dhe të optimizuar me shumë efekte. Siç tregohet nga Saab, ajo peshon 1400 kg, është 5 metra e gjatë dhe ka një shpejtësi midis 0.6 dhe 0.9 Mach. Kujtojmë se Mach 1 korrespondon shpejtësisë së zërit në ajër, në një temperaturë prej 20 gradë Celsius, pra 323.1 metra në sekundë, ose 1235.16 km në orë. Kjo do të thotë se Taurus janë raketa subsonike dhe lëvizin me shpejtësi më të ulët se ato hipersonike, mbi Mach 5, siç është Cirkoni Rus. Shpejtësia nuk është saktësisht pika e fortë e Taurusit, por asi i saj nën mëngë është sistemi tet i sofistikuar i navigimit të shumëfishtë, i cili lejon që raketa t'i afrohet objektivit në lartësi të ulët, duke përdorur sensor të ndryshëm, bazuar tek terreni, imazhet e të tjerë, dhe këto pa që nevoja të përdor GPS. Ky i fundit aktivizohet pranë objektivit, dhe në atë moment raketa ngrihet dhe llogarit këndin ideal të depërtimit për të goditur shënjestrën dhe për ta shkatruar plotësisht. Ajo që e bën Taurusin akoma edhe më vdekjeprurës është pajisja me teknologjinë stealth dhe një sër kundërmasash elektronike. Me fjalë të tjera, kjo raketë është një kockë fort për t'u goditur nga kundër ajrorët. Për më tepër, kur ajo zbulon dëme të mundshme kolaterale, është në gjendje të devijojë trajektoren e saj e madje edhe ta shkatrojë veten larg objektivit të zgjedhur. Por çfarë mund të bëjnë saktësisht këto raketa? Teknologjia që i bën ato më pak të diktueshme dhe rrezja e veprimit deri në 500 km do ta ndihmonin Ukrainën për të ushtruar presion mbi Rusinë në detin e zi dhe gjet, sepse praktikisht raketat e prodhimit gjermano-suedez janë në gjendje të arrijnë objektiva deri thellë në Rusi nga toka ukrainase. Kievi kërkoi pikërisht Taurusin me shpresën të plotësonte kështu stivën e raketave Storm Shadow të dërguar nga Britania e Franca dhe që janë kthyer në armën kyçe të arsenalit të tij. Rrezja e tyre shkon deri në 250 km. Ato i ofrojnë forcave ukrainase një kapacitet të mjaftueshëm për të goditur prapa vijave të frontit, duke përfshirë Krimen e pushtuar nga Moska. Dhe kjo pavarësisht faktit se Ukraina është zotuar që të mos i përdor raketat për të sulmuar vetë Rusin. Në muajin janar, presidenti francez Emmanuel Macron pati mohuar se Franca do të niste dhe 40 raketa Storm Shadow, të njohura dhe si Scalp, bashkë me qindra bomba të tjera në Ukrainë, si pjesë e marrëveshjes së re për të ndihmuar vendin e goditur nga lufta me armë akoma edhe më të sofistikuara. Armë të tilla ka përdorur Kievi për të sulmuar shënjestra brenda territoreve ukrainase të pushtuara nga rusët, apo për të goditur depozita ruse nafte dhe municionesh, fabrika ruse, e me gjas edhe një luftanie të Moskës.
por cili është pozicioni i Gjermanisë lidhur me dërgimin e raketave në Ukrainë? Gjermania është furnizuesja e dytë më e madhe e ndihmës ushtarake për Ukrainën pas Shteteve të Bashkuara dhe po e rrit edhe më tej mbështetjen këtë vit. Kancelari gjerman Olaf Scholz, sidoqoftë, nuk është i bindur deri në fund që të dërgojë raketat Taurus. Qëndrimi i tij ka qenë përgjithsisht se dërgimi këtyre raketave do të përbënte rrezik që vendi i vet të përfshihej drejt për drejt në konflikt. NATO ist und wird keine Taurus është një armë me një rreze aq të gjerë veprimi sa nga Ukraina mund të shënjestroj Moskën. Ajo që po bëhet nga britanikët dhe francezët në raport me kontrollin e objektivit nuk mund të bëhet në Gjermani. Ushtarët gjerman në asnjë moment dhe në asnjë vend nuk duhet të lidhen me objektivat që arrin ky sistem. Kjo qartësi është e nevojshme. Unë jam i habitur që kjo ide nuk i prek disa njerëz, që ata as nuk e mendojnë nëse si të thuash, se nga kjo që ne po bëjmë mund të lind një pjesëmarrje në luftë. Scholzi vazhdimisht ka insistuar se Gjermania nuk do të bëhet palë në luftë. Në fakt, disa pjesëtarë të opozitës konservatore, madje edhe politikanë në koalicionin e tij social-liberal trepartiak, insistojnë për dërgimin e raketave në Ukrainë. Mediat gjermane po ashtu kanë sugjeruar se duke mos lejuar nisjen e armëve Taurus, kancelari jo dhe aq popullor, po përpiqej të shfaqej brenda vendit si kancelari i paqes, përpara zgjedhjeve të qershorit për Parlamentin Evropian. Ideja e nisjes së Taurusit në Ukrainë sidoqoftë nuk pëlqehet nga publiku gjerman. Dhe teksa Scholzi vet e ka treguar vazhdimisht mes presionesh se ky nuk është një opsion në tryez, përgjimet e siguruar prej Moskës i hodhën benzinë zjarrit jo vetëm në lidhje me rusët, por edhe në raport me Gjermaninë dhe aleatët e saj. Sidomos në Britaninë e Madhe shumë ashtë për kritika ndaj Gjermanisë, pas publikimit të bisedës së përgjuar mes oficerëve të lartë të Bundeswehrit për përdorimin e mundshëm të raketave Taurus në Ukrainë. Ne e dimë se Gjermania është shumë e infiltruar nga shërbimet sekrete ruse, gjë që tregon se ajo nuk është e sigurt dhe as e besueshme, tha ish-ministri britanik i mbrojtjes Ben Wallack. Konservatori Wallack organizoi deri në gusht të 2023-shit ndihma të armëve për Ukrainën. Ditë më parë, në kanalet ruse të propagandës u bë publike një bisedë 38 minutëshe e ushtrisë gjermane në ndërtimin e inspektorit të aviacionit luftarak gjerman Igor Gerhards. Oficerët kanë përdorur në konferencë shërbimin WebEx. Një pjesëmarrës është regjistruar madje që nga Singapori. Ministri gjerman i mbrojtjes Boris Pistorius e konfirmoi faktin që biseda ishte zbuluar, por ai tentoi në të njëjtën kohë ta devionte vëmendjen prej thelbit të saj. Sidoqoftë, kjo do të thotë që ne duhet të përgatitemi për çdo lloj lufte dhe atë hibride të informacionit, një luftë të disinformimit, sepse për këtë ky rast është një shembull i qartë. Nach aktuellem Kenntnisstand ist es bei dem Teilnehmer in Singapur zum Datenabfluss gekommen. Nga dhoma e ulët britanike, thonë se Berlini duhet të përgjigjet se pse nuk u respektuan protokollet bazë konceptuale. Para intensitetit me të cilin Rusia spionon Gjermaninë dhe vendet e tjera, duke e ditur këtë, në kushtet e tjera, Moska nuk do të mësonte më shumë për Taurus, nga sa di ndërkohë, nevojitën biseda serioze se pse ndodhi një gjë e tillë. Eksperti i sigurisë James Davis nga Universiteti St. Gallen në Zvicër nuk është i habitur. Dyshoj që shumë nga aleatët janë habitur që Rusia spionon bisedat ushtarakëve gjerman. Ky rast konfirmon mendimin që ekziston se Berlini i ka injoruar aftësitë ushtarake gjermane
Nëse është naiv i pashpresë, kur bëhet fjalë për aftësitë dhe qëllimet e Moskës, ky përgjim ka dëmtuar aleatët. Që përgjime krijoi ndasi, këtë e pohoi dhe Pistorius, i cili më shoi ide se ky ka qenë në fakt dhe qëllimi i Moskës, të minoj unitetin e përkrasve të Ukrainës. Shumë njerëz druen se lufta mund të përhapet. Scholz ka qenë prej kohësh i vetëdijshëm për këtë ndjenjë, shkruan Der Spiegel. Kancelari kërkon duke t'u tregoj njerëzve se është i vetëdijshëm për shqetësimet e tyre, por për strategët ushtarak sa kaq, ka shqetësime të tjera.